Kryeministri grek Aleksis Tsipras ka të dielën se po kërkon një fund të lumtur në bisedimet e vendit të tij me kreditorët evropian. Kryeministri grek theksoi se shpreson se bisedimet kyçe me kreditorët do të çojnë në një financim të ri për Greqinë. Tsipras tha se ka besim se së shpejti do të ketë një fund të lumtur, të fazës së parë të negociatave dhe normalizim të situatës. Në një intervistë dhënë për Real News, zoti Tsipras akuzoi vendet e Bashkimit Evropian, pa përmendur emra konkret, se po përpiqen të detyrojnë Greqinë të largohet nga eurozona, duke mos arritur dot një marrëveshje për kredin. Ka fuqi me interesa specifike dhe që duan daljen, por ka të tjera të cilat do të mbizotërojnë, që kërkojnë një kompromis të sinqer dhe të ndershëm, tha Tsipras, duke shtuar se nuk beson që Evropa Demokratike do të zgjedh daljen e Greqisë nga eurozona. Ekspertët e Greqisë, Bashkimit Evropian, Bankës Qendrore Evropiane, Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe Mekanizmit Evropian të Stabilitetit do të diskutojnë listën e reformave që sipas Athinës do të siguroj shtetit grek 3 miliard euro dhe do të rivendos një rritje ekonomike prej 1.4% për Greqinë. Greqia dhe kreditorët e saj ndërkombëtar kanë vazhduar edhe gjatë fundjavës bisedimet, lidhur me reformat që do të duhet të ndërmeren në mënyrë që të zhbllokohen kredit për të cilat Athina ka i shumë nevoj. Megjithatë, kreditorët theksuan se do të duhen edhe disa ditë përpara se të jetë gati një listë e plot e masave të përshtatshme për këtë. Greqia do të mbetet pa para deri nga 20 prilli, nëse nuk arrin që të siguroj fonde nga partnerët e saj evropian, i ka thënë Reutersit një burim i cili e njeh mirë këtë çështje. Por për të marrë më shumë kesh, Greqia ka premtuar një listë reformash të cilat do ta bënin ekonominë e saj kompetitive dhe financat publike të qëndrueshme. Ato do të duhet që të shihen me kujdes nga Komisioni Evropian, Fondi Monetar Ndërkombëtar dhe Banka Qendrore Evropiane, para se të paraqiten ministrave të financës e eurozonës, Eurogrupit, për miratim, gjë që do të hapte rrugën për kreditim të ri për Athinën. Athina tha se ajo ka dërguar një listë reformave të premten e javës së kaluar. Masat e propozuara përfshin edhe shkurtimin e pagave dhe pensioneve. Por kreditorët kanë thënë se lista ishte më shumë një mbledhje idesh se sa diçka që mund t'i paraqitej Eurogrupit. Greqia nuk paraqiti një listë reformash të premten. Ata thjesht treguan disa ide gjatë fundjavës. Diskutimet nga e premtja në të shtunë kishin të bënin me atë se si mund të ndihmoheshin grekët që të përgatisin një listë për të nesërmen, tha një zyrtar i eurozonës. Megjithatë, ai shtoi se ata presin që të marrin diçka të hënën. Përshëndetje miqtë e mi, jemi së bashku në Ballkan Magazin Ora News, unë jam Linda Karadaku. Sot do të jemi në Greqi. Do të flasim për politikën greke, do të flasim për politikat e zotit Tsipras, për të shkuarën, të tashmen dhe të ardhmen e Greqisë, për atë çka ka ndodhur dhe pritet të ndodhë në Athinë. Do të flasim me Haris Tsanis, një nga gazetarët më të njohur grek, që njihet si më shumë si korrespondent i mediave dhe agjensive të huaja dhe që është i njohur shumë i mirë i politikës greke atje. Përshëndetje Haris, më dëgjon? Faleminderit që na u bashkangjitët në Ballkan Magazin për të folur për Greqinë, për problemet, perspektivën, të tashmen dhe të ardhmen, për atë se çfarë ndodhi dhe çfarë pritet të ndodhë në të ardhmen. Then Haris, the first question, can you hear me? Yeah? Yes, I can. Okay. Yes, I can. Good. You dëgjoj. The first question, according to you, what is going to happen? Çfarë prisni se do të ndodhë tani në Greqi? A prisni që qeveria e zotit Tsipras të përmbush premtimet? Premtimet që u ka bërë partnerëve ndërkombëtar, kryesisht Bashkimit Evropian, Gjermanisë në këtë rast. Germany in that case. It seems that this new Greek government under Alexis Tsipras will try to fulfill Duke sigur qeveria e re e zotit Tsipras do të përpiqet që të përmbush të paktën shumicën e gjërave për të cilat ka rënë dakord më 20 shkurt me eurozonën. Problemi i tashëm midis kësaj qeverie dhe eurozonës, partnerëve të eurozonës, është se ka pasur interpretime të ndryshme. Mosmarrveshja ka qenë se cilat janë reformat. Fatkeqësisht ne kemi humbur shumë kohë që atëherë duke u përpjekur të interpretojmë ato. Duket se në javët që vinë, kur zërat nga Europa dhe Athina të ulen, palët do t'jenë afruar më afër me njëra tjetrën.
Dhe duket se nuk ka hezitim më të madh për të zbatuar këto reforma. Çfarë prisni nga ministrat e qeverisë zotit Tsipras? A do të ndërmarrin masa të tjera shtrënguese ashtu si qeveria e kaluar, apo do të luftojnë ta themi më shumë kundër insistimit të Bashkimit Evropian për të imponuar këto masa shtrënguese? To impose those austerity measures. Well, if they do take austerity measures, I don't think they'll be in power. Nëse ata do të ndërmarrin masa shtrënguese, nuk mendoj se do të jenë në pushtet për shumë kohë, sepse u zgjodhën për këtë. Qeveria ekstremit të majtë u zgjodh me platformën anti-shtrënguese. Ana tjetër e medaljes është se nëse fillon të rrisë shpenzimet në fushat e caktuara, duhet të gjej para për ta bërë këtë gjë. Nuk duket të jetë mundshme që partnerët e eurozonës të lejojnë të paguajnë premtimet e fushatës së kësaj qeverie. Është e qartë se është një situatë e vështirë dhe se duhet të gjendet një kompromis. Çfarë kompromisi prisni ju, i cili do të ishte i favorshëm edhe për Greqinë? I expect that this government will be allowed to spend on what it's called the humanitarian crisis in the country. Pres që kësaj qeverie do t'i lejohet të bëjë shpenzime të ashtu quajturën krizë humanitare në vend. Dhe për këtë të gjithë pajtohen se ka një krizë humanitare, ose edhe nëse është një e tillë, kë prek. Pres që qeveria të shtyjë përpara disa iniciativa të cilat u dakorduan nga qeveria e kaluar, kryesisht në rastin e një numri të vogël të privatizimeve si dhe luftimin e evazionit fiskal në vend, gjë që ishte premtuar nga qeveria e kaluar dhe ka patur pak rezultate. Qeveria e re duket se ka më shumë vullnet për të luftuar evazionin fiskal. Few results though. This government seems more willing to fight tax evasion. Let's talk a little bit about Mr. Tsipras himself. Let's flasim pak për vetë zotin Tsipras. Sipas jush, çfarë fenomeni paraqet ai? That's a very interesting question. I have to tell your viewers of course that essentially this is the first time. Kjo është një pyetje shumë interesante. Më duhet t'ju them shikuesve tuaj se kjo është në fakt hera e parë që e majta radikale merr pushtetin e Europë në të shkuarën e afërt, nëse edhe fare ndonjëherë pas luftës së dytë botërore. Kjo nuk është një qeveri e qendrës së majtë as e qendrës së djathtë. Kjo është një qeveri e pastër majtiste. Zoti Tsipras është një lider i ri shumë karizmatik europian. Se a mund të dalë jashtë kornizave të partisë së tij dhe të dalë nga marginat ideologjike për të bërë lider efektiv, kjo mbetet të shihet. Ne nuk kemi parë këtë lloj të kësaj ideologjie të zbatohet në Europë ose të paktën unë nuk e kam parë. We haven't seen this type of ideology in Europe being implemented, at least I haven't. And which are the chances edhe cilat janë shanset që këto lloj politikash të zbatohen në Greqi? That again remains to be seen. What most people here want and expect and look forward to is policies. Prap kjo mbetet të shihet. Ajo që shumica e njerëzve këtu duan të shohin dhe po mirpresin janë politikat të cilat do të sjellin më shumë vende pune, që do të lejonin të zhvillohet ekonomia prap dhe për shumicën, për njerëzit e shtresës së mesme. Ideja është që të rritet besimi, besimi në sistemin bankar, besimi tek tregu, besimi se viti tjetër do të jetë vit më i mirë se ky dhe se 5 vitet e shkuara. Kjo është një detyrë herkuliane e kësaj qeverie. Dhe sikurse e thash më herët, zoti Tsipras dhe këshilltarët e tij më të afërt dhe ministrat duhet të zhvillojnë një strategji për rritje. Për mendimin tim modest, rritja do të vijë nga sektori privat dhe jo nga sektori shtetror. In my humble opinion, growth will come from the private sector, not from the state-run sector. And are they doing that? Apo e bëjnë këtë? Apo e bën qeveria e zotit Tsipras këtë gjë? No, they haven't done this as yet because in the 2 months since they've been elected they faced. Është shumë herë të thuhet. Jo, nuk e kanë bërë këtë gjë akoma sepse për 2 muaj sa janë në qeveri ata janë ballafaquar me probleme të mëdha në bashkëpunimin, në fakt në negocimin me partnerët europian. Ka pasur shumë ndjenja negative ata as që kanë filluar për të hartuar se cilat janë politikat e tyre për rritje.
So they came to power with they came to power. Ata erdhën në pushtet pa i patur politikat e tyre për rritjen ekonomike, a është kështu? Am I right? No, they actually made very clear what their policies were. It's just that in the last two months. Jo, në fakt ata e bën të qartë se cilat janë politikat e tyre. Por muajt e fundit ata nuk kishin mundësinë për të vënë zbatim politikat e tyre dhe fatkeqësisht nuk siguruan asnjë financim, nuk siguruan fonde për të punuar kjo qeveri. As fonde për investime për të lëvizur ekonomin, dhe ata nuk kanë para. Nëse je në eurozonë, nuk mund të printosh parat e tua. Është e vështirë të bësh shpenzimet bazuara në taksa. Atyre ju duhen para që nuk mund t'i gjejnë në tregjet ndërkombëtare dhe duhet t'ja kërkojnë eurozonës. Partnerët e eurozonës po i vënë kushtet e tyre dhe duan që këto kushte të zbatohen. Do you see this situation now as a kind of a status quo? A shihni ju këtë situatë status quo apo shihni një rrugdalje nga kjo situatë? I see that this recent government, the new Greek government, has increased its learning curve. Unë shikoj që qeveria e re greke ka rritur kurbën e saj të mësuarit, duke mësuar se si të merret me partnerët evropian. Duket gjithashtu se europianët dhe në veçanti Gjermania po të rriqen nga situatat dhe sjellja për ta vënë me shpatulla për muri këtë qeveri. Duket që kompromisi është në ajër. Problemi dhe shqetësimet që ne kemi këtu janë se derisa të arrijet ky kompromis dhe këta njerëz të mësojnë se si të dëgjojnë njëri tjetrin, mund të ndodhë në një aksident. Kjo është ajo për të cilën ne shqetësohemi, aksident në termat e incidenteve me kredin. This is what we're concerned about. An accident in terms of a credit incident. In the sense that we may në kuptimin që mund të ndodhë në një faliment or something worse than that. In case that ne kemi afate përfundimtare me të cilat shteti ballafaqohet në fillim të çdo muaji për të paguar pagat dhe pension. And is there a danger? Is there a risk? A rrezik që këto paga dhe pensionet të mos paguhen sepse nuk ka para? There's been press reports to that effect. If I was in the government shoes, ka pasur raportime në media për këtë, por po të isha unë në vend të qeverisë, do të zgjidhja, gjëja e parë që do të bëja do të ishte të paguaja pensionet dhe pagat shtetërore. Kjo është për këtë muaj. Pastaj kemi prillin, majin, qershorin. Pra është në bazë të përmuajshme. Duhet më njanuar çdo lloj incidenti kreditor dhe është edhe çështja e pagesave të letrave me vlerë, llogarive të huaja çdo muaj. Foreign accounts to pay each and every month. It's pretty clear that the government është shumë e qartë se qeveria e zotit Tsipras është në një situatë të vështirë. Pse është ky problem me Gjermaninë në lidhje me pagesën e reparacioneve të luftës, që në fakt ju shtua krizës ekzistuese? This has been something that's been in the air for the last few years, even for the last decade. Actually something that emerged after 1990 after the union of West and East Germany. The prevalent mood here is that because of kjo është një çështje që ka qenë në ajër për gjatë disa viteve ose në dekadën e fundit, në fakt pas bashkimit të Gjermanive. Opinioni dominues këtu është se problemet e paracakohe me Gjermaninë, me qeverinë gjermane, nëse mund të them, Greqia po i nxjerr prapë në sipërfaqe, kryesisht lidhur me huan gjatë kohës së okupimit. Huaja e cila u mor nga forcat pushtuese dhe që nuk u pagua. Ata i shtojnë kësaj edhe reparacionet e luftës. Para Gjermane thotë se kjo është një çështje me të cilën jemi marrë dhe se koha është e gabuar. Mbetet të shihet se sa këmbgulse do të jetë qeveria e re greke për çështjen e huaz gjatë pushtimit dhe reparacionet e luftës. Mendimi im personal është se situata duhet të normalizohet dhe të trajtohet kjo prapa dyerve të mbyllura dhe jo përmes mediave. My personal belief is that the situation has to be normalized and that you deal with this behind closed doors and not through the media. That's clear. That's clear. If we have sort of a look on who Mr. Tsipras is and what his government represents. Është e qartë. Nëse kemi parasysh se cili është zoti Tsipras dhe çfarë përfaqëson qeveria e tij, si shikoni marrëdhëniet e Greqisë me Fqinjet? Much of the time and energy to deal with other issues that are related to the neighbors like Albania or Macedonia or Turkey. How do you see the foreign policy of the new government? We haven't seen a foreign policy
Exactly. Nuk i kam parë këto politika sepse politika jashtme u shkrimë politikat ekonomike. Nuk ka kohë për të harxuar në këtë moment për të marrë me çështje të cilat përfshijnë vendet fqinje. Kjo qeveri ka shfaqur qëndrimin edhe kur ka qenë opozit, se është punë nacionalizmit dhe në favor të marrëdhënieve më të mira me të gjithë fqinjet. Nuk ka patur kohë ta bëj këtë akoma. Politika jashtme aktualisht është në tërësi e shkrirë me politikën ekonomike. Nuk kam parë akoma përpjekje për të marrë me zgjidhjen e çështjes së emrit të me ish Republikën Jugosllave të Maqedonisë, sepse ka probleme dhe atje. Turqia është një histori krejtësisht tjetër, ka çështje që janë në nivele të ndryshme për të marrë me to. Gjë e mirë është se sa i përket marrëdhënieve me Turqinë, është se marrëdhëniet midis njerëzve lulzojnë. Grekët po shkojnë në Turqi, Turqit po vinë në Greqi. The good thing with the relations with Turkey is that people to people relations are booming. Greeks going to Turkey, Turks coming to Greece, so on and so forth. What about Albania? Po Shqipëria? Albania, I think the situation is normalized for many. Me Shqipërinë mendoj se situata është normalizuar që para disa viteve. Nuk shoh se çfarë mund të jetë në agjendën e qeverisë shqiptare përveç zgjidhjes së çështjeve ndërkufitare. Duket se çështjet me Shqipërinë janë pak a shumë normalizuar, nëse nuk del ndonjë çështje të cilën unë nuk e di. It seems issues with Albania are more or less normalized unless something arises which I don't know. Like the Seashell Agreement, si marrveshja për çështjen e detit apo çështja e minoritetit që jeton në Shqipëri apo e shqiptarëve që jetojnë në Greqi. There are issues but I think that there's a procedure in place to deal with those issues. I don't think that there's any. Ka çështje, por mendoj se ka edhe një procedurë për të zgjidhur ato. Nuk shoh se ka ndonjë çështje të pasgjithshme. Çështja e ujrave detare mund të zgjidhet sepse bazohet në mendimet e ekspertëve. Shqipëria është vend kandidat dhe do që të bëhet vend i Bashkimit Evropian. Pra në terma afatmesëm do të zgjidhet edhe kjo çështje. Në kuptimin e minoritetit grek në Shqipëri ka procese dhe procedura të vëna me të cilat mund të zgjidhet çdo çështje që mund të dalë, sikurse edhe çështja e shqiptarëve që kanë emigruar në Greqi dhe jetojnë aty për shumë vite. How do you see the new law? Si e shikoni ju ligjin e ri për emigrantët, i cili parashikon që brezi i dytë i emigrantëve të lindur në Greqi të mund të marrë shtetësinë greke? Ka qenë shumë i mirë pritur nga emigrantët atje. It has been quite welcomed from the immigrants there. It's been welcomed as an initiative, but no law has been tabled, not even a draft law. The last law that was është mirëpritur si iniciativë, por jo si ligj, sepse akoma nuk ka një ligj në tavolinë dhe nuk ka një projekt ligj. Ligji hartuar dhe miratuar nga qeveria e kaluar e Papandreut u shlefcua nga gjykata e lartë. Atëherë çështja ishte se sa kohë qëndrimi nevojitej dikujt për të qëndruar në Greqi për të qenë e vlefshme për marrjen e shtetësisë greke. Më duhet t'ju them se për sa i përket shtetasve shqiptar që jetojnë në Greqi, ka qenë shumë më lehtë për ta të marrin shtetësinë greke. Shqetësimi tjetër ka qenë se njerëzit që vinin nga vende të cilat nuk janë fqinje me Greqinë, të cilët hynin në Greqi, çfarë të bëhet me ta? Pra mbetet të shihet. Ka pasur diskutime se çfarë do të bëjë kjo qeveri me çështjen e natyralizmit dhe me çështjen e shtetësisë, por nuk kemi parë në fakt një ligj i cili do ishte dërguar parlamentit. But we haven't seen an actual law tabled in parliament. And one last question. Një pyetje e fundit, Haris. Ju keni një situatë të vështirë atje, e cila reflektohet në të gjitha pjesët e shoqërisë. Si gazetar, si ndjeheni ju? Sa e dukshme dhe sa e dhimbshme është kjo? How visible, how painful it is? Well, for journalists it means a lot more work and that's what we need to do. It means covering more economic issues, macroeconomic, seeing. Për gazetarët kjo do të thotë shumë shumë punë që ne duhet të bëjmë. Do të thotë se duhet të merremi më shumë me çështjen ekonomike dhe si kriza ekonomike reflektohet në shoqëri dhe për gazetarët profesionistë është gryesh në sipërfaqe. Kjo i referohet një sintagme të krizës ekonomike. Gazetarët nuk mund të kënaqen me kaq dhe duhet shkuar nën sipërfaqe dhe parë se kënd e prek më shumë kjo krizë ekonomike dhe nëse këto masa do të rrisin apo zbusin problemin. Dhe gazetarët duhet të bëjnë pyetje që kanë të bëjnë me të kaluarën dhe politikat e ndërmarra në të kaluarën dhe që na kanë çuar në këtë situatë. Si gazetari huaj duhet të pyesësh veten se si të më njanohet kjo në të ardhmen. Taken in the past that have led us to this situation. And as foreign journalists, you have to ask yourself how to avoid this in the future. Haris, thank you very much for this interview. Ju falenderoj shumë për këtë intervistë. All the best. Faleminderit. Take care. You too.
Miqtë e mi, ishim në Balkan Magazin me Haris Canis, është gazetar grek, analist, një njohës shumë i mirë i asaj që ka pëndodh në Greqi. Folëm për sfidat me cilat po përballet shteti grek, qytetari grek, ekonomia greke dhe të gjitha ata që jetojnë në Greqi, përfshi edhe shumë shqiptarë që vazhdojnë të jetojnë në vendin fqinj. Unë jam Linda Karadaku, vazhdojnë të qëndroni me Ora News, me programet tona, nga unë Miru Pafshim.